Përshëndetje nderuar televizikues. Në emisionin sot mund të ndalem që kush është fituesi 25 prillit. Është një enigmë që neve presim të zgjidhet. Bëjmë edhe tifozin, por bëjmë edhe të një adhuruarin. Duam, s'duam, kjo është fushata elektorale, kjo është bukuria e saj. Unë sot kam për herë të parë në puntatën e parë të studios numrin 15 të partisë me numër 12. Ta përkthej pak të nderuar televizikues. Bet fjalë për zotin Fidel Ylli, i cili ka numrin 15 në qarkun e Tiranës, dhe Partia Socialiste në gjithë Shqipërinë ka numrin 12. Mi se merr studio. Brama, mi se gjeta. Nuk e di se e prezantova drejt apo e prezantova kështu. Regjia të ma shoqëroi edhe me atë posterin ose me logaja. Shikoj, kemi dhe në ekran zoti Fidel. Ma përkthej një çik Shqipëria e ardhmja jonë. Ky slogani. Shqipëria është ardhmja jonë dhe nuk kemi kohë për pushim, që do të thotë janë hapur shumë kantiere, janë bërë shumë punë dhe ne duhet vazhdojmë të gjithë këto reforma që ka bërë Partia Socialiste në këto vite qeverisje. Zoti Edi Rama tha një lavë që pandemia dhe tërmeti këputën në mes mandatin tim të dytë. Ndaj unë thot, e quaj sfidë për të vazhduar mandatin e tretë. Pra, partia me numër 12 që do të bëj përse do mandatin e tretë. Ose, çfarë mesazhe do mbush mendjen njerëzve për mandatin e tretë? Nuk ka nevojë për të mbushur mendjet njerëzve, se njerëzit e kanë mendjen kokë dhe janë gjendje të kuptojnë që kush është forca politike që është për ndryshim, për të vazhduar gjithë ato projekte që ka bërë në këto 8 vjet Partia Socialiste dhe për këtë menaxhim të mirë që i ka bërë pandemisë edhe tërmetit. Mos harroni, sepse kanë qenë shtete kaq të fuqishme të Europës, qoftë dhe Italia, po qoftë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që i kanë marrë njerëzit me arkivol dhe i kanë futur direkt në varre masive dhe janë kapur të paprigatitur. Qoftë dhe Italia, që ju i mbani mend ato kamionët e ushtrisë. Jo vetëm aq, po dhe korridoret e spitaleve mbushishin me vdekur. Që do të thotë që Partia Socialiste, megjithse dhe qeveria e Edi Ramës, me gjithë vështirësitë e mëdha ekonomike që ka vendi jon, tashmë dihet, ne kemi bërë që pandemia të jetë në kufit minimal të vdekshmërisë dhe jemi në ato vendet e mesme të Europës që e kanë menaxhuar në mënyrë mjaft të mirë situatën e pandemisë dhe njëkohësisht edhe tërmetin. Pasi siç dim, janë vende si Italia që kanë 6 vjet dhe 8 vjet që kanë rënë tërmete, sidomos tërmeti i fundit që ra në Aquila të Italisë, që njerëzit janë akoma me kontenier. Kurse në një kohë rekord, qeveria shqiptare i hapi dyert e Europa, kryeministri Edi Rama mori gati milionat e eurove dhe dollarëve për të rindërtuar të gjithë këto qytete ku tërmeti bëri dëme të jashtëzakonshme, si në Tiranë, si në Laç, si në Shijak, në Durrës dhe në kombinat, sidomos zonë e kombinatit që shëmbi gjithë ato pallate. Ku ke filluar fushatën elektorale? Ose ku më saktë e ke atë përqendrimin kryesor ose atë objektivin tënd kryesor? Tani objektivi kryesor i imi është që Partia Socialiste të fitojë këto zgjedhje dhe të vazhdojë këto reforma të bëra në këto 8 vite, që mos ndërpriten mes, sidomos reforma kryesore është reforma në drejtësi, sepse duke pasur një drejtësi bashkohore dhe europiane, ne dhe për votat dhe për zgjedhjet do kemi zgjidhje shumë të shpejta dhe shumë të drejta, që votat shkoj kej zoti që e ka marrë. Dhe kjo është kryesorja, ju e dini shumë mirë, që është krijuar gjykata kushtetuese, është krijuar gjykata lartë, janë duke u specializuar hetuesit në Amerikë që do të krijojnë BKH-n dhe SPAK-u që është krijuar, dhe shumë shpejt, jo vetëm sistemi drejtësisë që do marrë rrugën e dur, po të gjithë ata të pahudh që e kanë mbajtur këtë vend peng për 30 vjet, të jeni të sigurt që do dalin para kësaj drejtësie të re që shqiptarët me zi po e presin, dhe kjo është arsyeja kryesore që shqiptarët do ta votojnë qeverinë e Partisë Socialiste dhe Edi Ramën, për arsye se ne kemi pasur në programin ton e vetmja parti që ka pasur reformën në drejtësi, dhe ne e bëm realitet të reformë dhe jemi në hapat e fundit që kjo do të mbyllet. Po të shikoj, zoti Fidel,
Juve, unë nuk kam parë në zonën e Vorës, edhe pse ju thoni që në këto 8 vjetë kemi punuar, kemi sjellë ndryshim, kemi bërë ashtu, përsëri ka shumë halle, ka shumë probleme. Ke bërë një bilanc ose një radiografi të Kamzës, Vorës, të zonës rurale të Tiranës? Tani unë po e them dhe me shumë sinqeritet që pavarësisht se dhe Partia Socialiste ka qenë 8 vjetë në pushtet, dhe për fat të keq atë bashkinë e Vorës që është kërthiza e Shqipërisë Vora. Vora ka stacionin e trenit, ka aeroportin, ka Durrësin, është afër metropolit dhe tjetë në këtë gjendje mjerane si që është. E ka pasur bashkinë Partia Demokratike për 4 mandate, Vora është pa ujë, Vora është pa rrugë brenda rurale, pa energji elektrike, një herë po të fry në Durrës, në Vorë nuk ka drita për orë të tëra. Dhe unë shumë takimet mia i kam bërë ose me generator në për disa ambiente që kam shkuar, ose me qiri. Kjo është situata. Dhe për këtë arsye, Edi Rama ka marrë një angazhim, i ka kërkuar falje banorëve të Bashkisë Vorës, dhe për këtë arsye ka ndruar gjithë shtabin elektoral, duke filluar nga deputetët, nga kryetari partisë, nga kryetari bashkisë, nga grupet e seksionit, dhe unë nuk prita listën e Partisë Socialiste për të qenë kandidat, po unë kam që në fund të tetorit që punoj në atë bashki që ka shumë halle dhe shumë probleme, po qeveria është në mbështetjet kësaj bashkie dhe shumë shpejt në këtë muaj që kaloi ne kemi realizuar tenderin për ta bërë Vorën me 20 kV që të ketë energji elektrike të pandërprer ajo zonë. Janë futur 3 projekte të ujit që zona të bëhet me ujë të pandërprer dhe janë futur disa projekte rurale. Mos harrojmë që përveç tërmetit që bëri shumë dëme në bashkinë e Vorës dhe në gjitha ato rrethinat në fshatrat përreth, qeveria ka bërë një master plan të cilin e ka aprovuar, e ka ardhur kryeministri, ka inauguruar fillimin e punimeve, janë 5-6 firma që kanë fituar tenderin dhe Vora jo vetëm pallatet që janë prishur nga tërmeti, por do të bëj dhe disa prishje të tjera dhe do t'i kompensoj ata njerëz dhe me apartamente, dhe me dyqane, dhe me shtëpi, por do të rindërtohet i gjithë qyteti nga e para. Pra Vora, për mendimin tim, ka qenë një qytet totalisht e vogël dhe e rënuar, e ndërtuar rreth viteve 70-71, dhe në këto që nga vite 70-71 dhe deri tani që ne flasim, aty nuk është vendor. Ne do ta rindërtojmë, jo vetëm për arsye të tërmetit që të ndërtojmë disa pallate që janë prishur, por do ta rindërtojmë si qytet, sepse Vora aty do të kaloj dhe aksi kryesor i autostradës që do vi nga Miloti, do të jetë një rotondo mu mbrapa aty City Parkut dhe do të vazhdoj për në jug, do të vi treni që do të shkoj në Vorë, do të shkoj në aeroport dhe në Durrës, dhe qyteza e Vorës është në zonën industriale. Nuk ka probleme punësimi, po ka probleme për energjinë elektrike, ka probleme për ujin e pishëm, ka probleme për disa rrugë të fshatrave. Ne do t'i japim një frymarrje Bashkisë Vorës dhe ju do ta shikoni që ky mandat Bashkinë e Vorës do ta bëjë një bashki model që do të marrë shembull gjithë bashkitë e tjera, që edhe ndërtimet e rënuara që kanë qenë do të rindërtohen dhe do të marrë një pamje të një qyteze europiane. Ju atje është një kryetar djalë i ri, një Gentian Picari, me sa pas unë është një djalë pasionant, unë vajta e vizitova dhe Bashkinë e Vorës, por disa fshatra janë pa rrugë rurale, pa ujë, si domja, kanë probleme të tjera. Keni vajtur, keni shkelur zoti Fiteli në këtë? Unë me që e nise me domjen, unë në domje... Kur them domje, them edhe maqinetin e tjerë. Domja dhe Bërxulli janë 2 fshatrat që kanë pasur probleme me kanalizimet, me ujin dhe me disa rrugë rurale. Ne i kemi bërë projektet, i kemi futur në radhë që në dhjetor, ku në mbështetjen time ka qenë edhe udhëheqësja politike e qarkut që ka pasur Rokozhinën, Kavajën, Kamzën dhe Vorën që ka qenë Elisa Spiropali, ministre e kabinetit e Rama, ku bashkërisht kemi bërë një punë të shkëlqyer në këto 3 muaj, tani Elisa është përqendruar në Kamës, sa aty e ka zonën që po punon, unë tani jam po merrem veçanërisht vetëm me Vorën, por ligji elektoral i bën që të gjithë deputetët kanë të drejtë
të shkojnë në të gjithë Në qarkun. gjithë qarkun e Që do Tiranës. të thotë një deputet të listës që ka të bëjë me 36 emra që ka Partia Socialiste, mund ta votojë një banor i Rogozhinës, një banor i Kavajës, një banor i Vorës, një banor i Kamzës dhe banorët e Tiranës. Pra, qarku i Tiranës është e përbërë nga 5 bashki. 5 bashkit janë këto që unë ju thash, dhe çdo banor i këtyre bashkive ka të drejtë ta votojë këtë listë. Dhe kjo listë ka një të mirë, se deri dje në kodin që ishte, Edi Rama ose çdo kryetar partie merrte një listë të mbyllur dhe ja u çonte njerëzve, kjo është lista që kemi vendosur ne dhe ishin të detyruar që të shkonin. Tani, në qoftë se Vora ose një bashki tjetër ose një zonë tjetër e Tiranës nuk e do atë kandidatin për deputet që ka sjell Partia Socialiste për të punuar në atë zonë, ka të drejtë që të parin mos i japi votën, mund t'i japi të fundit, mund t'i japi të parafundit, dhe ka të drejtë nga 36 emrat t'i vërë plusin atit që mendon që është më i miri, atit që në këto vite ka dhënë prova që është aktiv, që ka vizion dhe që bën për zonën e vetë kudo që ka qenë. Kjo është një gjë e mirë dhe këtë do ta vendosin banorët e këtyre 5 bashkive për t'i dhënë hakun atij që është më i miri. Dhe kjo listë për mendimin tim do të shikojmë rezultatet dhe kryqet që ka marrë çdo deputet, se mund të jesh ministër, mund të kesh lindur për ministër, mund të kesh qenë shok apo mik i kryetarit bashkisë deri dje, por tani ka ardhur momenti se cili nga ne të provoj veten dhe të tregoj që nëse unë kam qenë udhëheqës politik në qarkun e Beratit dhe kam qenë në këto 3 mandate në listë të sigurt në Skrapar, udhëheqës politik në Berat dhe i treti në Durrës, tani kjo është një sfidë dhe për mua që t'i tregoj të gjithë banorëve të qarkut, po veçanërisht banorëve të Vorës, që deputeti që ju keni e meriton për t'u votuar, e meriton se është njeri i punës dhe unë jam i bindur që banorët e Vorës këtë radhë do t'a votojnë në mënyrë plebiscitare Partinë Socialiste dhe deputetin e tyre. Më kanë shkruar shumë njerëz. Më thotë Cimbaku, thotë është vërtet dashuruar me Vorën, është një taksist i Tiranës, ose Yll Kabeçi, më thotë nga Fieri, thotë. Zoti Fidel thotë është njeri i fjalës mbajtur. Por sfida në Vorë apo në Tiranë është e vështirë. Jini të bindur se me këtë listë ka paraqitur Rama në Tiranë ju do të kaloni 18, 19, 20 deputet? Shiko, përveç nes mund t'jenë dhe shumë të tjerë që mund t'a meritojnë vendin e kandidatit për deputet. Por unë mendoj që udhëheqësi, kapiteni i skuadrës tonë, që është kryeministri, nuk besoj që në skuadrën e tij të kishte lojtar të mirë dhe mos i fuste. Por ndryshe nga Partia Demokratike, që të gjithë kryetarët e partisë janë futur në listë të sigurt, sepse nuk e kanë të sigurt dhe aty ku janë futur do fitojnë apo jo, kryeministri jonë e ka vënë në të 2 qarqet, e ka vënë i fundit. Dhe të gjithë udhëheqësit politik, duke filluar dhe nga kryetari i parlamentit, dhe nga kryetari i grupit parlamentar, dhe të gjithë ata që kanë qenë udhëheqësa nëpër qarke janë vënë në vendin e rrezikut, që kjo tregon që ne kemi si objektiv që jo vetëm në qarkun e Tiranës që Partia Socialiste ka pasur 18 deputet, por ne kemi objektivin 19 minimalin dhe 20 maksimalin. Kjo tregon frymën që ne i kemi dhënë këtij grupi me zonja të nderuara, me profesor të nderuar, me të ri dhe me njerëz që kanë ardhur votot deputetin, që ishte një risi e re, ndryshe nga Partia Demokratike, që ngriti një komision ruli dhe nishani, dhe kur erdhi puna, njerëz që nuk i votoi baza, vajti i futi kryetari. Kjo ke ne nuk ndodhi. Po tek juve nuk ndodhi në një proces siç ndodhi atje. Me gjatë bëja përgjigje Sokol Cimbakut, Sokol Fideli ka qenë në Skrapar për deputet, jo se u kujtua tani për Vorën, pastaj ka qenë në Durrës dhe për herë të parë që ka shkel në Vorë, unë jam i bindur që skelen punë dhe flet pa hapur për ata. Unë kam 4 muaj që punoj, por unë nuk është se dashuroj Vorën, unë dashuroj atë bashki që më jep kryeministri dhe kryetari i partisë time për të punuar, për ta përmbysur dhe t'jesh i sigurt që do ta përmbysim. Unë jam sportist, gjithmonë dua të jemi pari në çdo lloj pune që të bëj dhe ku kam qenë. Në Skrapar kam fituar me LSI-n që ka qenë pothuajse e pamundur,
që kemi bërë një përmbysje radikale. Në Berat kemi marrë nga 7 deputet, kemi marrë bashkë me LSI kemi marrë 6. Në Durrës kemi pas 6 deputet, por skuadra që kishim me Vangjush Dakon në krye dhe me zonjat e nderuara që ka pasur dhe me gjithë grupin e deputet, kemi marrë 8 deputet, që ka qenë e pa imagjinuar, për ja që i morëm, falë edhe të kontributit tim në atë zonë e Ishmit dhe të Manzës që kemi bërë përmbysje radikale në të gjitha zgjedhjet në këto 4 vjet. Dhe për këtë arsye, kryeministri duke parë energjitë e mia dhe mbasi u rregullua ajo zona e Ishmit dhe e Manzës, më thatë duhet vish të kemi mundësi bashkërisht të punojmë që të ndryshojmë Vorën, se Vora për ne këtë mandat është prioritet. Shumë saktë. Përse jeni të bindur që do fitoni 20? Se kjo do thotë që të mohosh kundërshtarit, të mos ta quash kundërshtarin, ose kundërshtari jotë është i dobët. Shiko, tani këtë nuk e them, këtë e tregon lista. Jo, ju na keni mbushur edhe mendin në një formë tjetër. Na dërgoni njerëz e thonë që Rama e fiton mandatin e tretë. Pra, keni një lloj sigurie, një lloj autosigurie të fortë, një lloj frustimi. Përse ndodh kjo? Shiko, unë kam qenë sportist, Bejdo. Dhe sportist që nuk kisha një sport si shtoshte Loro Borici, ma nep ta nap kaloje matan, një sport kolektiv që shpërndahesh përgjësia, po unë kam pas një sport që isha përballë kundërshtarit në tapet, që do të thotë mundje. Dhe në mundje sa do ti të fantazosh, po nuk bëre autosuggestion dhe po nuk fantazove në të 100-ën e sekondës se ku do të hedhi kundërshtari, ti nuk fiton. Dhe ne detyrimisht kemi të gjithë drejta tona për punët që kemi bërë në Bashkinë e Tiranës. Pra Erion Velia ka vazhduar rrugën e Edi Ramës, u ndërpren investimet në 4 vjet ku kryetari Partisë Demokratike s'po hym të bëjmë batuta që të themi Më mirë. Nuk jam për batuta, nuk jam as për ironi, jam për fakte që e kanë provuar qytetarët e Tiranës, edhe kur ishte ministër, që duhet shkonte në gjyq dhe nxori raport, edhe kur ishte ministër i jashtëm që vajti atje dhe ja dhan deti dhe ktheu për fat gjykata kushtetuese, dhe kur ishte kryetar bashkie. Dhe nuk e vuri veten në fund të listës, po e vuri pari. Dhe gjithë kryetarët e partive i vuri në listë të sigurt për të qenë, pra këtu nuk ka as program, nuk ka as vizion, këtu ka kap qatë kapim të i bëjmë presion Lulzim Bashesh dhe të lërë gjitha ato figura që ka Partia Demokratike, që mund të ishin në listë të sigurt dhe mund të bëni shumë më shumë punë se këta, dhe i futi aleatët atje. Pra, deri dje, ne kishim nën kryetar parlamenti Dulen, në moment që erdhi Shpëtimi Drizi me ne, a i la mandatin e kryetarit parlament, se tha unë nuk bëm, tha, dhe iku nga grupi jonë, dhe doli ku. Tani u bë bashkë me Shpëtimi Drizin. Pra, këta janë vetëm për veten e tyre. Këta nuk kanë asnjë vizion që çfarë do t'i japin qytetarëve të këtij vendi, se si do të rritet ekonomia, se si do të zhvillohet turizmi. Ne, qytetet e Shqipërisë, i kemi dhënë atë që se kanë pasur në 50 vjet, i kemi dhënë qytetërim brenda. Kemi prishur të gjithë ndërtimet pa leje, duke filluar nga Fieri, nga Kavaja, nga Lushnja, nga Shkodra dhe nga gjithë Kuksi e Peshkopia dhe nga Tirana, janë bërë qytete europiane, metropole. Pse? Do të thoni ju, a jemi të kënaqur? Jemi të pakënaqur. Prandaj Edi Rama do të vazhdoj këto punë të nisura për të fituar mandatin e tretë, që t'i themi qytetarëve që vizioni jonë nuk është për 4 vjet. Po është për 3 mandate, po edhe për 4 mandate që të vazhdojmë gjithë të punë të nisura. Sepse Shqipëria ka 30 vjet që humb kohë me Sali Berishën, që është në listë. Po edhe me Fatos Nana. Po lere Fatos Nana u tregua zotni, la mandatin dhe iku pa punë të veta. Dhe ishte liberal, mori një parti nga Partia Punës e ktheu në një parti europiane Fatos Nana. Fatos Nana ha bukvesh, nuk ka lidhje fare me Sali Berishën. Sali Berisha është akoma në listë. Po pse? Se zullumet që ka bërë në të 30 vjet do të mbaj mandati i deputetit, t'jesh i sigurt që drejtësia e re po vjen, që do të thot kush ka bërë zullume në këtë vend do të japi llogari, se ishte kryeministri i Austrisë i Kroacisë që u akuzua dhe u fut në burg për $7.000 për një makinë që akuzoni. Apo i kryeministri i Maqedonisë. Dhe qeveritarët tanë dhe zyrtarët tanë t'jenit sigurt që dëmet që i kanë bërë këtij vendi në këto 30 vite shumë shpejt do t'japin llogari, se nuk janë më ato gjykata
që e emëronte kryeministri kryetarin e gjykatës, edhe hiqte dhe vinte kudo dhe dënonte këdonte. Tani drejtësia e re po troket, që do t'i marrë gjithë me radhë dhe do t'u japin llogari për gjithë ato pasuri që i kanë, ndoshta në emrat edhe të tjerë. Qartë. Zoti Fidel, më thonë, këtë kam nga banorët e Vorës, një grup banorës të Vorës thotë, ka filluar ajo, disa thotë, ndërtimi i disa shtëpive, por nuk është në ritmet e dura. Ke takuar këta banorë që janë mëtuar nga tërmeti? Të dashur banorë të Vorës, ju e dini shumë mirë se ç'ndodhi në Bashkinë e Vorës. Që iku një kryetar, erdhi një kryetar tjetër, rierdhi një kryetar tjetër dhe Bashkia e Vorës ka humbur një vit kohë për t'u marrë me problemet e brendshme që ka pasur. Dhe në qoftë se Bashkia e Vorës do të kishte qenë më atë kryetar që e zgjodhen banorët e Vorës, ti jesh i sigurt që ne do ishim shumë herë më përpara se Bashkia e Laçit, se bashkitë e tjera, e Shijakut, e Durrësit, apo të gjithë bashkitë e tjera. Nëse kemi rënë me qaf Agim Kajmakut pa drejt, le ta themi. Por, se s'ishte në një gjë e madhe ajo që akuzuan. Ajo është një çmenduri që kanë bërë me Agim Kajmakun, se Agim Kajmaku është totalisht i pafajshëm, ti jeni të sigurt për këtë. Edhe unë e kam një lloj bindje, ti jeni të sigurt për këtë dhe shumë shpejt do të shikoni që gjërat nuk janë siç kanë qenë, po e lëm të histori dhe unë ju them që firmat kanë fituar, janë disa procedura për shpronësimet, ka shteti ca burokracia, por shumë shpejt të jeni sigurt që katet e para që ka Bashkia e Vorës, mos u shqetësoni se i keni pasur me hipotekë si banesa, se shumë shpejt do të ndryshojë destinacioni dhe kati parë që keni pasur do të jetë po dyqan siç keni pasur dhe shtëpi do t'i merrni po shtëpi dhe njerëzit që kanë ato shtëpia do të rregullohen në pallatet e reja dhe gjithçka do të shpronësohet, do të shkojnë në vendin e vet. Vetëm bëni pak durim se Vora është në vëmendjen e qeverisë tonë, në vëmendjen e kryeministit Rama dhe ne shumë shpejt ato projekte që i kemi vënë si te fondi zhvillimit, si ke drejtoria ujësjellësit, do t'i bëjmë shumë shpejt realitet. Qartë. Kam edhe një pyetje tjetër po nga Vora, thonë janë aplikimet për këto fondet e bujqësisë për këto. Ne thotë në përgjithësi jemi të kënaqur nga Gentian Picari, kemi paraqitur dokumentat e kemi këto. Por neve duke qenë një zonë rurale, një zonë me bujqësore, kërkojmë që fondet ose këto të na vinë drejt për drejt edhe sa më shpejt. Fondet për çfarë? Fondet, aplikimi për bujqësinë. Aplikimi për bujqësinë tani nuk e ka Bashkia, këtë e ka Ministria e Bujqësisë dhe ne kemi bërë një takim me të gjithë ata që kanë agroturizëm dhe biznese, fabrika vaje apo ulliri në atë zonën tonë, kemi marrë Milva Ikonomin, Ministrin e Bujqësisë, kemi bërë një takim. Me vëra të foton. Dhe Shqipëria është vendi nga vendet e para në Bashkimin Evropian që ka aplikime më të mëdha dhe ka marrë fondet më të mëdha AZBR-ja për sa i përket fondeve në bujqësi. Prandaj jeni të lutur që të plotësoni dokumentacionin dhe nëse ju do të bëni një investim që do të shkojë $100,000, $50,000 do i paguni ju dhe 50 do t'ja u paguaj shteti. Kjo është një ndihmë shumë e madhe. Në atë zonën time që unë kam pasur në Manzenishëm, janë disa agroturizma që kanë marrë goxha para. Dhe ju keni mundësi bëni aplikime dhe me kontributin tim do të trokasim ke dera e Ministres së Bujqësisë që të kemi mundësi zona jonë të zhvillohet, se është një zonë kodrinore shumë e bukur, si zona e Marikajt, si zona e Prezës, e Fushprezës që ka mundësi për agroturizmën, si Gërdeci, si Muçaj dhe Gjokaj dhe gjithë këto kodrina të bukura që janë karshi autostradës kanë mundësi të marrin një zhvillim shumë të madh për sa i përket agroturizmit. Ta mbyllim apo keni merak? Unë kam ardhur të përgjigjem pyetjeve tuaja. Jo, unë nuk kam ardhur të bëj monolog. Unë kaq e kisha atë. Unë do t'i them të gjithë banorëve të Vorës që të jenë të vëmendshëm sepse një gjë keni në dorë që të votoni më të mirin dhe më i mirë se kush do t'jetë nga kryetar partia është Edi Rama. Dhe pastaj sigurisht keni dhe numrin 15 që është numri juaj që mund votoni atë deputet që unë mendoj që e meritoj që të votojmë, jo vetëm nga Vora, po nga gjithë qarku i Tiranës. Falenderoj që të kisha në studio.
Faleminderit, kënaqësi. Të nderuar televizionistë, kishte paneli i parë, në panelin e dytë do kem zotin Dashamir Shej, do kem edhe një panel tretë që do kem edhe dy të ftuara të tjera, të cilët për të ruajtur atë balancën politike, për të bërë dhe të gjitha ekuilibrat. Do t'i vjen falenderoj edhe një herë. Kënaqësi, faleminderit. Publicitetën regjia.